Po, faktikisht për ndeshën në varet se FIFA i ka lancuar, si më thon, në tri faza për me bli tiketat për ndeshje. Faza parë u konë një janar, njona mos nga bosh o konë korrekt, edhe kjetë në të konë të për. Ti ke mujtë, më thonë, me bli bileta ma e lirë, dhe më thonë, se cilës ndeshje, ma e lirë ke mujtë me bli bilet 10 euro. Dhe më thonë, se bileta që ndonë 4 kategori. 10 euro, 70, 110 mujna me thonë diçka që shtu dhe ma shtrejt o konë 250 dhe rinë 300, diçka kështu shkon. Se faktikisht ta nuk e, si vlerë monetarë nuk e kanë euro, nuk e kanë real, nuk e kanë do më të këtyne, e së po mujnë me kalkulu sakë sa mundet mi vjen, po vishë pra për që kështu diçka. Por, së dhe tërë nuk është shumë me këshu një loj të një butëruri si që që kë? Po, qaj bile dhe ma shtrejt të në këmë pagu, ta dilë vokre në Kosovë, po këtu është, po ishte gjë, nuk është shumë mirë faktikisht, nuk është kesh, po tash faktikisht se bileta që në shqit krejt, që tash me dasht me gjithë një bilet për diska, që bile ma erët isha të shiku për biletat të Franca dhe të mërë ato. Ma pak se 1.500 dolar nuk mund që me gjithë i qas një bilet. 1.500 dolar? 1.500 dolar ma e lira që mund është me gjithë, momentalisht. Pse se njerëzit normal që këshyren, në kam blema herë, ta që shesin ma shtrejt. Unë i këshyre që a bile kategori në 4, se kategori 4 do më thonë për semifinalit janë kon pak ma shtrejt, normal. Kategori e 4 të kon 70 euro do më thonë që shto, i shetë ke dhe më thonë ma pak se 1.000 hajt mujna me këshyre, a u dhe 1.500 dolar shkoj në shmime. Do më thonë kategori e 4 të funit, sa më dalë, qëka në shmime shrejt, rritet.